Zëndetje në emë. Falemderit që më përkohën edhe për gatishmërin. Dy ligje tjera, pra të kontestuara që miraton nga partia në pushtet, si pat jo, a janë ashtu si që po nxitin reagime realisht nga organizatat të ndryshme vendore ndërkombëtare? Janë në përputhje me edhe pamjen e sallës të kuvendit, që përputhet 100% edhe me mentalitetin apo qëndrimit politike, apo synimit dhe objektiva që i ka kjo parti që Kosovën ta bëj model të një shteti si Federata Ruse, ku mediat nuk janë të lira dhe kontrolohen nga politika, por fati keq i Kosovës është që sot të dy ligjet i kanë cenuar themelet i kushtetutët Kosovës dhe për mu si qytetari Kosovës edhe si avokat konsideroj si një poq mbi kushtetutën e Kosovës, sepse dy shtyllat kryesore, pra ndarjen e pushteteve dhe nenën 40 lirinë e shprehjes, sot e ka cenuar dhe e ka betonizuar kjo shumicë parlamentare e cila konsideroj që tashmë ka hyrë në rrugën e diktaturës dhe Kosova është shputur komplet nga procesi integrus në Bashkimin Evropian dhe në Këshillin e Evropës. Zotë Smagici, çka konsideroni që është thimi elementi diktaturës, elementi cenimit, ose elementi kontrolit, si që përthoni pra të medjave nga ana partisë në pushtet? Për arsye se vetë metodologjia e ndjekur për hartimin e këtij ligje dhe mos marrja parasysh vërejtjeve, sugjerimeve, propozimeve edhe nga vetë mediat, por edhe sidomos nga Këshilli i Evropës ose BE-ja, shtetet demokratike, sepse Kosova është ndërtuar dhe po ndërtohet në monitorim të rrept, e kam fjalën jo të rrept, po të eksakt ndërtimit të demokracisë, nën kupton se ky ligj është qendrim politik dhe plan i lëvizjes vetëvendosje në krye me kryeministrin Albin Kurti, i cili si që keni po, a i dëshirë më të madhe ka të japë intervista për mediat e huaja, gjykatën kushtetuese ka ftuar që të kandidoj për të morë për shtetin, pra ka bërë një puç politik në bi gjykatën kushtetuese duke mos e njohur si institucion. Dhe na e kena një kryeministër i cili nuk e një institucionin kryesor shtetit që është gjykata kushtetuese, ndërkohë që për media shihet që për fatin e keq edhe nga ona presidencës, shpesh herë Bashurti Zoi ka sulmuar mediat, para disa një vite më tepër e kanë quajtur ndërmarrje kriminale mediat, dhe kjo, domethënë, ky mentalitet, kjo kulturë ka arritur tashmë që një projekt listë votohet në dy leximë dhe tashmë pritet që të dekretohet nga presidenti i Republikës së Kosovës. Unë, Bile Borna dhe një status që i ftoj gjitha mediat që ta bojkotojnë çdo intervistë, çdo aktivitet të kësaj shumice parlamentare, të zyrtarëve të kësaj qeverisës dhe të alarmohet Bashkimi Evropian, të alarmohet e gjithë bota, sepse demokracia, liria tashmëve që është cenuar. Por me gjithat, nuk është që spati reagime nga aktorë ndryshëm, edhe ndërkombëtar, ambasador, përfaqësues, organizata,